Brenda 18 muajve, fshati i njohur dhe aq i frekuentuar tusemishti, nuk do të ketë më një sëtjitore me gropa dhe problemet të tjera urbane. Tash ka një surpuna për ndërtimin e shëtitore së re, nga drilonit e gdogana e tushemishtit, një shëtitore sa e kërkuar, po ashtë dhe e merituar për banorët dhe gjithë vizitorët e pushu e si të këtif shati. Shëtitoria e re ka një gjatësi prej 1.2 km dhe përshin ndërtimin e saj nga e para, punimet për kanalizimin e ujrave, trotuaret, korsit e bicikletave, ndryqimin e rirugore të tjerë. Vlera e këti projekti, 18 mujosh, është në masën e 298 milion legve të reja, të cilat financohen nga qeveria shqiptare dhe fondi shqiptaro-amerikani zhvillimit, kras nërtimi dhe zjerimi të shëtitores me të gjithë elementët për katës urban, është parashikuar edhe nëndërtimi i moleve për varkat. Nevoja për nëndërtimin e kësaj shëtitoreje ishte emergjente pas i vit pas viti fshati i bukurit e të olgës ka shënua rritje të vizitorve dhe pushuezve dhe kuj investim do t'i apë jo vetëm transformim, por edhe frymarit të rekë kësaj zone.